Mirdita, kam dëshirë që ta filloj këtë dokumentar apo këtë bashkëbisedim me ju me një mesazh të apostullit Paul, se aty ku është shpirti i Zotit, aty është liria. Ashtu siç e patë edhe nga sigla apo titulli i dokumentarit ton, sot kamera jon do të përndritet nga udhëtimi më gjepsës në trojet e curaj tepër. Por nga dalë, se që të ngjitemi atje, duhen mbi 3 orë rrugë, edhe me siguri rruga do të ketë papriturat e saj, që janë pa dyshim të mrekullueshme. E si mund t'i lëm pa fiksuar ujrat e kthjellta të lumit të zi? Shiheni, këqyreni me kujdes se sa krenare, madhështore edhe tepër mikpritse lartësohet para syve tanë dhe tuaj kakia, kakia e nikajve. Themi mikpritse për ëmbëlsinë që na ofron fundi i saj, shpatet me lule e barë edhe lartë sikur na përshëndet e na uron një udhtim të mbarë, maja e bardhë. Sa udhëtar, drumtar, çoban, njerëz të mirë ka përcjell drejt vranës së madhe edhe qafës së mrethit, bjeshka e kakis. Sokoli, kameramani ynë, gjithë frymëzim fikson pa u lodhur, por pamjet, vendet, janë se cili më i mirë se tjetri. Nga do që ta kthesh kamerën, ka vetëm mrekulli. Livadhe të qëndisura mahnitshëm, pyje ahu, mrize, edhe aty një vend pushimi, një kryq. Befasia, mali dhe gëzimi po i shoqëron, fare pa u lodhur, Dedën, Astritin, Markun dhe Kolën, që mezi presin të bien në pik, bjeshkën e rallë të curajt, e të zbresin më poshtë luginën prallore të curajt tepër, vendlindja e tyre e shtrejt. Jeta e curajt tepër i ngjan rinis njerëzore, që e sheh se ikën dhe të mbulon trishtimi. Por, si çdo rini, edhe rinia e këtij vendi e ka një ilaç. Është kujtimi. Ne nuk e ndalojmë as e shpëtojmë perëndimin e këtij qytetërimi. Ne vetëm u tregojmë njerëzve me fjalë figur se çfarë parajse po e lëm të kthehet aty ku nisi, pra në lindjen e saj, po e lëm të mbuloj vetmia e malli, po e lëm të rënuar deri në dhimbje, po e lëm të shurdër, pa jetën edhe zërat njerëzor. Qysh se njerëzit masivisht zbritën prej këtu dhe u vendosën rreth qyteteve të mëdha, ose emigruan për botë, kanë lindur qindra djem dhe vajza. Ata e din me fjalë se janë nga cura jepër, kështu e kanë të shkruar edhe në mbiemrin e tyre, por nuk kanë ardhur kur këtu. Shumë pak din për këtë vend. Pra, dokumentari ynë, përpos çmalljes për moshatarët tanë edhe për më të vjetrit, ka si qëllim të tregoj brezave të rinë se kush është cura jepër. Se çfarë mrekullie fshihet atje pas maleve. Mrekulli që koha po ja kalon ditë për ditë harrimit. Do të ishte një fat i madh ta shihte gjithkush në ekranin e televizionit, ta shihte e të mendonte si gjeografi, alpinisti, bujku, bariu, turisti, shtetari i kujdesshëm, biznesmeni. Një është cura jepër, edhe nuk ka të dytë. Nuk kanë Alpet, nuk ka Shqipëria, trojet shqiptare, e ndoshta as Europa. Është një mrekulli, ku krijusi ka vënë çdo gjë në vendin e vetë në një mënyrë maramendëse. Siç e shihni në këto pamje të mrekullueshme të shpateve të kakis edhe të qafës së mrethit, ne kemi zgjedhur rrugën më të ëmbël për të ngjitur në kohën e verës në curaj tepër. Për para, kemi një ndërthurje të bukur të pyllit ahut me livadhet alpine. Një livadh të pafund me lule gjithfarësh, një magji e vërtet që arrin kulmin me këto burime. Sa ujë ka rrjedh këtu? Sa njerëz kanë shuar etjen edhe kanë freskuar fytyrën tek ky krye i pikut. Shihni edhe lugjet e punuara me mjeshtri. Kanë kaluar shumë dekada edhe lugjet janë të mbushura me ujin e kthjellët
dhe të ftoht. Lugjet janë, livadhet janë, bari është, por nuk ka dele, dhi e as lop, nuk ka zile e as këmbor, nuk ka bari e as melodi fylli, pra në përmes bjeshkës më të bukur të Alpeve tona, në përmes mrekullisë pikut, po bijem në curaj të epër. Përveç Sokolit, kameramanit ton të apasionuar, kemi me vete edhe një grup të rish, që i sjell këndej mali për fëmirin edhe për vëndlindjen e tyre. Dikush nga grupi ynë, si Ded Ndrevataj, kanë ardhur nga emigracioni, edhe para se të shkojnë për pushime, duan të marrin bekimin nga ky vend, ku shpirti i Zotit dhe liria kanë mbretëruar në mbi 5 shekuj. Por me ne është edhe një zë brilant, një zë piskan, është mali edhe kënga e bardhok pre bibajt. Mbi këto pamje të Korikut të vitit 2009, po sillim një tekst për lindjen e hershme, para 400-500 vjetësh të këtij katundi perl, vendosjen e parë të tre shtëpive. Sipas një studimi të publikuar në Hyllin e Dritës në vitin 1932, para nesh ishin këtu mavriqët që u larguan me luftë nga nikajt, mërturi e shala. E këtu u ngjitën curajt. I pari që u vendos ishte Gjesh Dema, pastaj në Qeresh u vendos Mirash Marku edhe një tjetër në Mrishaj. Dokumenti thotë se në curaj në vitin 1671 ka tre shtëpi. Është interesant fakti se edhe sot, në perëndimin e këtij fshati, këtu ka pak shtëpi, ndoshta tre shtëpi. Por mos e thashtë Zoti që koha jon të jetë perëndimi i curajt, por të jetë rilindja, rikthimi, ringjallja e ti. Në kohën e publikimit të këti dokumenti, viti 1932, cura jepër ka rreth 100 shtëpi. Dhe në reportajin e ti të manitëshëm, të po ati viti, atë Donat Kurti shkruan. Katundi i curajve tepër përfshihet në një të këqyrën, ashtë lugina e natyrshme e malit të qokajt, të qireshit, të shkamit të fortës e të majës rukut. Ka trajtën e një kupe prej brijave matënalta ulen rogat e punume, radhë-radhë, deri në fushë lumit, në një nalëci deri 809 meter, mbi si përfaqe të detit. Një lumi gjan e ban katundin dysh. Dzen fil bash në lukë të boshit, e vjen të e ushtue prej krojeve e gurave, që burojnë për gjitha anët, por sidomos prej gurës së shpelës lumit e prej atyne të qereshit. Me uj për herë të kjartë e të ftot, lumi rjedh mjaft paqësisht bri arave, me bredat të ndryshme, të i lanë herë të pasqyrohen në të, verat, gjethë mdhenjë edhe shkëmbejt e madhnushëm. Në përtoka simetrike, da prej njëna tjetërës me gur, ngrihen jo fort larg njëna tjetërës kullat mëdha e mjaftishme, me mbloj piramidale drasësh e me shkall për jashta. Këto kullat të bardha të shpërndame në përblerim, përbajnë në të lem të djelit, a në përreze të zbehta të hanës, matë bukrin pejsaj. Malsuri i curajt e mban vendin me punë, e vendi u ashpërblen me shëndet, të i batë bashën ka shtati
et pashëm ka fizionomia.